Thot Ebu Ubejde, semi'tu rregjulen alimen jekulu ar-rabbani wal alimu bil halali wal harami wal amri wal nahi. Ka dhan Ebu Ubejde, kam dëgjuar një djetar duke than, Rabbani është ai djetari cili e njef halalin dhe haramin, urdhërin dhe ndalesën. El alimu bi emba il umme, ai djetar i cili i din lajmët e umetit. E jo sikur shumë palace që kanë dalë tash nëpër TikToka, nëpër Facebooka. Thotën e nuk jam hoxhi muslimanëve. Po kusht ka thonë që i hoxhi muslimanëve? Unë e thotë jam hoxhi shqiptarëve. Hoxhi shqiptarëve. Kurani pas ka zhitë shqiptarëve. Elif, lam, mim, dhalik, el kitabu, lara i befi, pas ka zhitë shqiptarëve. Po jep jam o shqiptarëve të këshimi apunën dhe e kuptu këta? Po, unë e zhë kjo me talë për para dunjallë, për para alemit, me të ba budalë, ti mësë me di që ka i du volë. Në une i besoj ilahit. Ilahit i beson ki. E ilahit, qëfar e imrë ja? Ilah, qëka arë? Për këmë shpegu një qëna. Ilah, Allah. Allah, qëka është, dhezër? Shqipa. O Shqipa është Allah. A është arabisht? O është arabisht, dhezër? Po, këtë problem e diku, dhezër? Na, vëllaj, duhet gjdo sabah me bo dua. O, zot, rujmë bi budalve. Edhe në kësham. Apet saba, o, zot, rujmë bi budalve. Edhe në kësham. Vëllë problem, dhezër? Se që në Facebook, del një budal. Del një cirkus. Dush me pas shumë kujdes, dhezër. Shkon feja jote. Çka thot Allahu xhela xhelalu? Kunu rabbanin, bëu njerëz Zotit. Si më bëu Zot? Pejgamberi selam, thotun i besoj pejgamberi selam, ama jo këtinve, xhallarve, çka rrejn. Mirë Zot pejgamberi selam, shqip ka fola. Shqip ka fola. Gjeni a ditë shqip që ka fol pejgamberi selam? Ni a ditë shqip që ka thonë pejgamberi selam? Ne kishë këtë probleme kemi ndalë me plot njerëz të cilat shkojnë në zonë aty në a ditë shqip thotë, çka ka thonë pejgamberi selam shumë e qartë ka thonë. Po çka fol be shqip pejgamberi selam? Nuk ka fol shqip. Ajo është ten ordhati për ta përkthyer. S'ka fol për jamsam shqip. A do të thotë kit kjo tendenca për me e largue Kur'anin nga baza është tendenca e shejtanit. Ibn Abi Hatim, dietari për dietarë muslimanëve, në biografinë e Imam Shafiut, ai çka thotë? Kan Shafi'i arabiyun nafs arabiyul lisan. Imam Shafiu dhe zot o kanë arabisht i ka punu e shpirti, arabisht i ka punu gjua. Pse e ka thonë këta vëzër? Se ka mundësi dikush i punon në gjua arabisht, ama truni nuk i punon arabisht. E njëri thotë, e tash po që e une, une kam ditë se këto gjallarë nuk dojnë me nalanive shqiptarë, këto dojnë me nalanive arabë. Jo, unë është këtë dëvullë dërisa, arabisht a shqip. Ligjërata ti mbojmë shqip. Krejt shqipua për cilën njëzve fjalimet, bile shumë është interesant dhe zër. Ai menzi se e shkun fjalien e thot, hoxho, fol na shqip. Shkip fol na hoxho. Se ai menzi se e shkruan di fjali, s'ka lidhje me gjuraj, se di as shka është pjesë e ligjeratës, as krevjala, as kalzusi, s'ka ide në gjuzë shqipe, thot, këto gjallartë me tendenca. Po, tashtë nuk mujna, mere telefonin ba në shqip. Zbati, shkuj iPhone-it. Na e nam ledhë shqiptar, këto iPhone dojna shqip. Na e nam ledhë shqiptar, kumbiterin dojna shqip. Ne e nam ledhë shqiptarë dhe dojna barnatorën Shqip. Ska, gjdo hap, bojkot. Shka zdel Shqip, hiq. Hapa për bark, harpa për kri. Kusht pranon be këta, kusht të... A je në vejtë shkajtë vol. Na vesh fejën e këna bo. E i thot Ibn Abi Hatim, ka qenë Imam Shafi'iu, që gjua i ka punu arabisht, edhe i ka punu nefësi arabisht. E dhe pse nefësi arabisht? Vini dhe zë, kjo shumë e se le madhe. Për nga mesra mështë arab. Për nga mesra mështë arab. Dhe këta nuk mundet me muhun dunja njëri gjallë, asë gjinë, asë këpush. Edhe mu mbledh shëjtan, iblisi marë, mi thonë, ajde vetë, ta bojna jo Arab, zbot, Arab. Allahu Gjellera ka bo Arab, belisanin, Arabi, me gjuën Arabe, me gjuën Arabe. E pse Shafiu kur është lafdru kanë thanë, shpirti i punon arabisht. Sepse ajo dhe zërë, jo vesh me gjuë, ajo është munu me këshirë, pe nga me sëramë, qysh me nëmë bajë? Munirën se si me nënaj. E ti për me e kuptu që shka menu për nga me sëram, dush me hije në kontekstin Arab të atina. Në kontekstin Arab të ati. Shka fol Shqipaj. As ka fol përsisht. As ka fol në gjutë të tjera. Ka fol vetëm në gjutë Arabe. Gjutë të kulluar Arabisht. A me zë shumë rëndësi që ta kuptojnë apen qështu që shka zbri. Sa i përket hajgarës, kjo e ka qera kanal dhe ka. A nëse dojna seriosisht, feja ka zbrit seriosisht, gjithashtu që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Cili është dietari? Ka dhënë Ebu Ubejde, ai i cili e njeh halalin dhe haramin. E çfarë janë këto vështirësi neve që na dalin neve vazhdimisht nëpër televizionat?
nuk ka ashtë obligim më falë 5 vakt. Nuk ka obligim më agjeru. Nuk ka obligim më dhënë zeqat. Së është obligim më shkun haqë. E që të në feja? Rakija sa haram. Këto e kanë nëzirë, këto të gjallartë e kanë nëzirë. Po nërma bëse u gjallartë voli bërve. Apo pa të keni vakt të voli bërveja. Thot, edhe shumë prej harameve nuk janë haram që ishtojnë ta. E që shosht? A qka ofle? Shio vëzër, namaz jo. Namaz jo. Zeqat jo. Agjërim jo. Haq jo. Rakija halal. Apo, muzika halal. Miro vëzër, që ka bo Muhammed Sëllam kur ka? Qka ju ka thonë njëzër? A di që të shka du me bo vëzër? Kjo është luft të shejtanit. Këtë du me thonë, ka arë Muhammed Sëllam, ju ka thonë njëzër. Këceni, kënoni, luni, pini raki. Po që kjo, që tu zotim ka dërgu për cita? Hasha vë kella. A e kuptonë vëzër se e rëzikshme është? A mundi me paramenu vëzër? Se kini pash, ashtë dikush thotë, kje ogja u ka pik me bo muzikën haram. U ka pik, se na e na pik, a o? Kush u ka pik, o vëzër? Qka i thonjë të njëja janë pik? A ledzojnë diqka, a mësojnë diqka për e fejtë Allah? A mundi me paramenu vëzër? Vesh përfitirone, pasaj shqip nësa e kejtë që është, ajo shka thonë ata. A mundi me paramenu për nga mësëm të knua? Më knua i njerëzve. Po, është halal. A mundi me paramenu për nga mësëm të kësije, valë? Po, këta po thonjë për nga mërë se nam, se ka ndalu muzikën, se ka ndalu valën, si ka ndalu këtë sene. A mundi me paramenu vëzër për nga mërë e Zotit, vëllaj me paramenu që shtu, dhe me besu që shtu ka po dërbifejës e Zotit Gjellë Gjellalë. Nëse dikush të për nga mësëm ka knu muzikë, apo ka kësi valë, a jetë që ki musliman ma? A këtu nuk e din shka janë të folë. Mirë, njën i dhëtë, pa nashtaj si ka po vetë për ja ka leju tjerëve. Pa jo shka halal, halal për ketë. Për nga mësëm nuk e len një halal, që e ka po Zotit Gjellë Gjellalë halal. Andaj vëzër, nuk është kjo fe hajara, kjo duhet me mund me sozitetin më të madh. Allahu nuk e ka lanë pejgamberin selam jahiliet. Allah pa u bë pejgamber se ka lanë me ngu muzikë, jo me knu, me ngu. Pejgamberi selam çka transmetim me Hakimi, dy herë thotë kom provu me ngu muzikë. Dy herë kom dashur me shku ndarsëm te Arab. Kurajsh thotë i lash delët, shkova të ngoj ndarsëm, thotë mzuni dy herë xhumi. Këtë i ka ndodhur vetëm para se më bë pejgamber. Dhe ka tentu me ngu muzik, në gjahiljet se ka lanë Allahu që ja me ngu muzik. E ku mos i pengamber, hasha vë kella. Andaj, këto fjalët u kanë pik, ta e kanë podojnë, jo e s'podojnë anë akur gjo. Ajo që ka është haram, është haram. Ajo që ka është halal, është halal. Pse si numrojnë halal dhe zërë? Po vesh haram e ti numrojnë. Me kënu poezi është halal. Me lezu libra është halal. Me mësu shkencat, shumë shkencat është halal. Pse këto nuk thojnë, për shembull? Pse nuk dalim e thonë për shembull, hoxhallar të lejojnë më bëj doktor. Po s'ka më anë ajo. Do të më dalim e thonë hoxhallar të ndalojnë muzikën. Pse nuk thonë për shembull se a e dini se për shembull, a keni pojë doni lanë çështu? Hoxhallar pi lejojshin këtë pijet përveç alkoolit. S'kish sanjë s'pi lejojshin me rrush, me mull, me dardh, me banane, me avokado, kreç, çka kish pi lejojshin. Po jo sa interesant ashtu. Veç rakia e ndalume, veç atimentikën. Ose po këtë pijet janë të lejume, këtë janë të lejume. Veç rakia janë halon. Pse janë pikë të rakia? A në zënë varë të ku e ki fokusu syrin. E alim dhe zërë është nuk është aji cili u abon qejfi njerëzve, por alim është aji cili i shkon dëshirës Allahu Gjellë Gjellalu pas. Gjithashtu dhe...